Në gjyqin e kërdecit për herë të parë që nga nisja e pyetjes së dëshmitarëve ishte vetë prezent, ish ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu, i cili është i pandehur në këtë proces me akuzën e shpërdorimit të detyrës për ngjarjen që solli 26 viktima në shpërthimin tragjik. Ai kërkoi gjykatës të jepte shpjegimet e tij dhe e nisi fjalën me ndjes ndaj familjarëve të viktimave, duke deklaruar se shteti është përgjegjësi që nuk mbrojti dot familjarët e tyre. Gjithashtu ai tha gjykatës se ka vetëm përgjegjësi morale dhe për këtë ka dhënë dorëheqjen në kohën që ka ndodhur shpërthimi. Ministri nuk ka as më shumë as më pak përveç se detyrën që zbatoi vendimet e Këshillit të Ministrave. Nuk kam ndikuar dhe nuk kam vepruar asnjëherë në kundërshtim me shkresat që më kanë ardhur nga autoritetet më të larta ushtarake dhe civile. Duat kuptoni edhe një herë, ministri i Mbrojtjes nuk është ushtarak. Ministri i Mbrojtjes nuk njeh as kalibra, as distanca sigurie e tjera. Në dalin nga gjykata, Mediu përgjigjet dhe interesit të gazetarëve për përfshirjen e djalit të ish-kryeministrit Sali Berisha në procesin e demontimit, bazuar në një dokument që prokuroria sekuestroi në zyrën e ministrit të drejtësisë asaj kohe, Aldo Bumçi, me mbishkrimin për shkëlzenin. Mund të pyesni dhe zotin Berisha, mund të pyesni dhe zotin Bumçi, apo ata që kanë çuar. Unë nuk kam qenë djeni të këtij dokumenti asnjëherë. Jam vënë djeni mbasi ka ndodhur ngjarja në ato që kanë dalë në media. Dhe nuk ka asnjë arsye që të vijem djeni, se s'ndikon asgjë në marrëdhëniet e mia për sa kohë vendimin e ministrisë drejtësisë unë e kisha marrë. Kjo tregon, po e them edhe një herë, një mungesë të raportit tim me zotin Berisha për sa i përket kësaj çështje. Gjykata po vijon me marrjen në pyetje të dëshmitarëve të thirrur nga prokuroria, ku këtë të njëjtë kanë dëshmuar edhe ish bashkëpunëtor të Mediut në Ministrinë e Mbrojtjes. Në listën e gjatë me 71 emra, do të dëshmojnë edhe shkëlzen Berisha dhe ish ministri i drejtësisë Aldo Bumçi.